Me shpejtësi po kthehet në emergjencë. E të gjithë në komunikacion po ja lirojnë rrugën. Me të hyrë në oborin e QMF-s në Suarek, vozitës i Zymer Gashi ngutet për të njoftuar ekipin për ndihmë. E këtë punë e bën tash 25 vite me përkushtim të plotë, ndërsa edhe një vit, vozitës i autoambulancës del në pension. Ndërsa nga këto dy dekada punë në ekipin emergjent, ai ka përjetuar raste shumë të rënda. 25 vjet punë lëshme, punë dhimbshme, shumë kemi raste shumë të vështira. Po aty nuk i përballojmë krejt, jemi bë pak një tosh vështirë. Sa pa marr parasysh është trupi i njerit është vështirë tash në rrugë, në kamion, në autobusa kemi pas, ka kemi për jetu shumë kesh kemi përjetu. Gashi tekson se vetëm brenda një nate, këtë makinë e nxori nga baza disa herë, e se cili prej rasteve ishte më i rëndë se tjetri. 7 herë në prizren e mikon, një herë në fshatin Gjinovc, tash për mëna një matore, 7 herë në prizren. Kemi pas një rast gjutje me automatik që konë suarik në shtajni, konë një të nëformu, ma dhe aty kemi shkuë, shpit plezhë kemi shkuë, kemi konformu një vdekje. Qëtë në dhe lumë pa ullë, ishë. 10 herë, i bikja për 10-11 herë me dalë kërri për bazës është kogja e rënështë. Por ndonë se e bën gjithë këtë punë, Zymer Gashi merë 180 euro më pak në rogë. Si pas ti, i janë hequr shtesat e ushqimit të përvojës së punës, nërsa i është zbritur paga edhe për punën gjatë natës. Po ta shka është ma keqja, ma sëmëmi me qeverin aktuale, ne ka zbrit edhe rogat, tarnat, Umi ka zbrit 180 euro, marë si ka Albin Kurti në në qeveri, unë e ma 180 euro në mujtë, mongi. Shujtjen, provojnë e punës, natën e kemi pas 18-20 euro, natën e ka po 4 euro. Natën me përnu, me 4 euro është tërë. Gashi tekson së është i gashëm për të dalë ndim qytetareve natë e ditë, sa herë që ka nevoj. Me gjitha të, a i bën thirrje që të kenë kujdes në komunikacion, ndërkaq nga qeveria kërkon zgjidhjen e problemit me paga.